Pamundësia financiare për të paguar 28 km transport ka bërë që një grup pacientësh nga fshati Molla si bashkisë së Cerrikut të rrezikojnë jetën, pasi janë në pamundësi për të shkuar në spitalin e Elbasanit për të bërë dializën. Mjeti që ofronte këtë shërbim dhe që ishte vendosur nga një shoqat bamirëse tashmë i kalon, ashtu sikurse i kalon edhe bashkia e Cerrikut, e cila nuk i ka ofruar asnjë ndihmë apo alternativ transporti për të marrë mjekimin e domosdoshëm. Kërën të kryetari, këtu i thamë në kshu kshu, nuk kam qa bojte, për një s'ke qa të bojnë dita që më ti e kryetar, ne të kemi zgjedhë këtu që të përzgjedhë në halën e popullit. Kam 3 vjetë e gjysë që bëjt dializ, edhe po kjo vujti si që kemi sot, kemi vujtur dhe po vujmë. Njeri nuk në ndimon. Të ndërroj 4 autobuzat, vetë të marë shërbimin edhe të dalë në ora 12 që nga dializa, të shkoj shpi në ora 2 e gjysë 3 logaritë e vetime, ju i një njërës. Që në orën 4 e gjysë, erë një fugon në Belgjin 5 fajqerek, në 5 e gjysë në Elbasan, më lak i fugonet, stacioni edhe bëdo. Në 5 e gjysë, në deri ki spital që ka migurun, se unë me zi eci, e bërë për i orë e gjysë. Por vajtë në dializu në isha. Oraret e autobusave të linjës nuk korespondojnë me oraret e dializës, dhe për këtë arsye këta pacient te i kalojnë disa herë radhën e dializës, duke rrezikuar në këtë mënyrë jetën e tyre. Autobusi niset në orën 7, atje unë 7 duhem që në dializë. Kut vete, kut shkoj, kut mytem, vetëm vdekjen. Unë sot mund të kem 3 ose 4 kile ujë, të rridhen nesëru, ven 6 kile, ujë, ku të vej, në gjak kem u shkrit. A dy kontaktojnë në bashkinë e Cerrikut për këtë problem, dhe përgjigja jashtë kamerave ishte që nuk është kompetencë e kësaj bashkie, por e drejtorisë së kujdesit shëndetësor parsor në Elbasan. Nga ana tjetër, kjo drejtori shprehet se është kompetencë e bashkisë të licencojë një mjet për këta pacient. E derisa institucionet shtetërore të përcaktojnë përgjegjësitë, këta njerëz do të vazhdojnë të enden rrugëve për të marrë shërbimin që u garanton jetën.